dolën në rrugë për të kundërshtuar atë që cilësojnë kapje të shtetit. Mira, qytetar kosovar ju përgjigjen thirrjes së partive opozitare për të kundërshtuar një sër çështjesh që lidhen me keqqeverisjen e kabinetit Mustafa. Problemet ekonomike, çështja e kompleksit të Trepçës, sistemi i dështuar i drejtësisë, por edhe çështje të ndjeshme si krijimi i gjykatës speciale që do të hetojë krimet e pretenduara të luftës së UÇK-s, ishin arsye të mjaftueshme për të dalë në protestë. Për para se të mrini në sheshin në Skënderbeu, manifestuesit u ndalën tek ndërtesa e gjukatës kushtetuese, që opozita e cilëson institucion në shërbim të pushtetit. Ata lyen me bojtë zezë ndërtesën dhe mëntirje për largimin e kreut të saj. Pak minuta që ndruan edhe për para ndërtesës e kompanisë për furnizimin me energji elektrike, për të kundështuar çmimin, ku në mënyrë simbolike thyen disa sahat. Ndalesa e radhës ishte e Radio Televizioni Kosovës, ku vendosën një megafon dhe kërkuan shkarkimin e drejtuesve. Organizatorët e protestës i dhanë dy java fat qeverisë për përmbushjen e kërkesave të protestuesve. Gjithçka u zhvillua e qetë në një prani të madhe të forcave të rendit që kërkuan shmangjen e dhunës.